Zoti Ibsen Elezi në konferencë për shtyp është kandidati për kryetar i Partisë Demokratike. Pra Sali Berisha nuk mund të veproj me pseudodemokraci sy ndër sy, mas 30 vjetëve. Është kjo shumë e rëndë. Nuk e di se sa e zaurova pyetjen që komisioni duhet kryjë gjithë procedurat, komisioni duhet më njoftoj dhe komisioni duhet marrë konsiderat debatin. Kam një material në lidhe me debatin. Është premtu primare nga Zotit Berisha dhe pas ju ka premtu 7 muaj antarve që do ju zgjedh drejtuesi tuaj me primare. Primarët janë një shkallë lartë e organizimit debatit, dele dhe thotë jo e kisha për president. Po pse nuk e ka që i varfër është në fjallorë Zoti Berisha sa të ngatroj fjallin president me fjallin drejtuosit tuaj, drejtuosit tuaj, kër i thuj një antarja i kënje, kryetarin e partiz vetë, kryetarin e madhë, kandidatin për kryetar bashkije. Shu që kjo pun nuk mund të metet më në kuadrin e lërave të fjallis. Du në të shkatrojnë procesin Damjana e Berishës, ta shkatroj procesin të anjarë, po shkatron vetën. Sepse në bas 2023-shit nuk do rrimë më do të në të zyra, do ikin edhe këto si lullëzim basha. Se njerëzit tashmë janë ndërgjithsu, njerëzit nuk hoqen një lullë për të pru një lullë tjetër. Ka që është situata? Kam edhe një pyetje tjetër sa i përket kandidimit tuaj për kryetar të Partisë Demokratike. A ka legitimitet moral kandidimi juaj, duke patur parasysh që sa i përket zgjedhjeve të fundit, qoftë ato parlamentare, por qoftë edhe zgjedhjet lokale, të pakton publikisht nuk keni qenë i angazhuar për të dhënë kontributin tuaj për Partinë Demokratike? Rrenin e kujt po më transmeton? Po them atë çfarë është publike. Pasi edhe në garën e datës 13 qershor, ju u refuzuat nga kanditimi pikërisht me argumentin se nuk ishte dhënë kontributin e duhur sa i përket edhe, le themi, angazhimet tuaj, edhe për mbledhjen e votave, po e themi pak më... Je shumë e pasakt, për shkak të informacionit që ke marrë pa verifikuar. Pse? Ku keni dhënë kontribut, zoti Elezi? Pa, atje. Në 2015 kanë qenë zgjedhjet e fundit lokale dhe unë kam qenë drejtues fushate që ka fitu. Mirë, teksa vazhdon kjo konferencë, zotit Elezi, ka nisur seanca plenare në kuvend pas